Përshëndetje, mirëseri në kanalin tim në YouTube, siç e dini këtu ndodhen kanalin Gatime me Aurorën. Sot do t'ju tregoj një recetë shumë të thjeshtë. Kemi një kungull, do bëjmë picë me kungull. Këtu kemi një kungull, kemi speck të kuqe, 2 kokra vezë na duhen, një domate, një thelpi hurdhër, 2 lukos, 2 lugnisë shte, edhe djath kaçkavall, krip piper. Kemi lyer dhe tepsin me vaj. Si fillim do marim do grim kungullin, t'i shtrydhim ujin, se ka uj kungulli dhe nuk na duhet, se t'i hedhim një seshten që të pikset më vonë. Ta shti fillim marim grim kungullin një tas, do t'a grim të kjo rendeja këtu, që është me të rash, që ta marim pas e ta shtrydhim në një naf, apo se në një tyl, se të dorë, ose me dorë. Grim kungullin. Është një recetë për behar, kungujt kanë dalë të shi, është kohë e beharit. Të shi të bjëmë sa recetat të shpejta dhe të shishme. Edhe një mëngjes mund të bëni, është goxha i shëndetshëm. Harroni për shembull dhe nuk doni që të bëni byrek, apo harroni të bëni bukë në mëngjes e nuk kini, i bëni në këtë mënyrë. Do ta marrim, do ta shtrydhim pak ujin e kungullit edhe do hedhim gjërat e tjera. Ndërkohë e shtrydha dhe kungullin, më duhet t'i hedh 2 kokrat e vezës, t'i përzijem bashk. Bashk me kungullin. Edhe do marrim dhe hurdhrën. Do ta bëjmë te kjo këtu ose po të doni e grini të vogël. Ta hedhim të kosi hurdhërën. Po të do një hidhi majdanos ose një borzilok, qëfar arome e dëshiron në juve. Tani do marim të trazojmë vezët edhe kunglin. I trazojmë dhe vezët, të marim të hedhim piper të zi, të bluim piper të zi. Gjithashtu do të hedhim edhe kërip. Është mjaftushëm. Ta shti që t'na piksen vezët neve, na duhet i hedhim pak një seshte. Një lugë ose një lugë e gjysëm. E bëm dhe rëmuj. Do t'a shikoj me sy sa do, edhe do t'i hedhim. Sa ja kam vënë unë emrin pic, se do bëta më si pic me djathë kaçkavall nga lartë edhe me këshu. Po të doni mund t'i hidhni dhe proshut, qarë doni, qëfar kini ju dëshirë, unë do t'a bëjtë të thjesht. E bërë një ditë në mëngjes dhe ishte shumë e shishme, ose edhe për një meze mund t'a përdorni. Unë do bëjtë këtu të tek kjo tepsi e vogël këtu, do t'a shtroj. Si fillim do hedhim kunglin. Ta hapi mirë. Ose po nuk kini, nuk ju gjendet një seshteja në shtëpi, kini mundësi t'i hidhni edhe miell. Miell nga i që fryhet vetë. I shtrojmë këto. Marim tani, kemi hedhur kosin edhe vezën. Kosin më falni, kosin edhe hurdhrën. E do ta hedhim pak në lartë kështu, ja ta hapim pak me kujdes. Do ta pjekim në 180 me 200 grad edhe do ta shikojmë me sy. Unë atë ditë që e bëra nuk e mbajta orën edhe nuk mund t'ju them orë sa do. E çojmë dhe këtëja, ta shipresim domaten edhe speckën. Pastrojmë hirgujt.
Ja ku i kemi ta shqitimarin t'i shtrojmë, speckat. Si fillim, bukur, kështu. Tani do hedhim djathin kaçkavall. Unë kisha shumë pak djath kaçkavall, por megjithatë nuk ka gjë. Ja hedhim kështu nga lart. Ndaj them do bëhet si ti pice. Edhe tash ish gati për në furr. E fusim në furr. E marrim tash ta fusim në furr. Edhe ta lëm, ta shikoj me sy, se në qofë se nuk e kuptoni për shkak që është pjekur, mund të minë një maj thike, edhe ta shikoni pak, në qofë se është pjekur nga poshtë, është gati për ta... Jam ndërko edhe picën e kam hequr, do marim do ta presim, e hoqa nga fura e lash pak fare të ftojë. Ka marrë një aromë shumë të mirë. E heqim me kujdes se shumë shumë e nxehtë. Ja si ka dalë. Më që nga një gjitur pak se donë të njët që këti hidhja pak mjell. Ja. Kjo ishte edhe receta ime për sot. Ja si është bërë, duket edhe këtu. Kjo ishte edhe receta ime për sot, faleminderit që më ndiqni kanalin tim në YouTube, mos harroni të bëni një subscribe, like dhe shihemi në videot e tjera, bashkë miru pafshim.